Në një mod me shi ngritja flamur në qendër të Lezhës, shënoi krimtimet për 111 vjetorin e pavarësisë së vendit. Autoritetet vendore të Lezhës vendosin kurorë me lule dhe bën homazhin e nderit me kësaj date rëndësishme për kombin ton. Atmosfera krijuar në qytet me ngjyrat kuqezit të flamurit vijuan me të njëjtin prezantim edhe në qendrën kulturore të fëmijëve ku ishte organizuar një aktivitet artistik. Në fjalën për shëndetësi gjatë këtij aktiviteti, kreu i bashkisë Lezhë Pierre Indreu tha se kjo ditë është vetëm piknisja një rrugë europiane të shtetit tonë të pavarur. Sot është një ditë shumë e madhe për gjithë shqiptarët, kudo që janë. Është 28 vendori, është dita e pavarësisë, dita e flamurit. Prandaj nuk ka se ku shkon më mirë se kaq, ne jemi bashkë në një demonstrim emocional, duke qenë se është dita që na bashkon të gjithë, pavarësisht nga çdo ide politike, fetare, çdo kundërshti bashkohet sot në një fjalë, flamuri shqiptar. Dhe për këtë flamur, ka dhënë gjakun mira e mira vetë, dhe sot ne jemi jo vetëm për të përkull para ti flamurit, të Skënderbeut dhe të Spanqemalit. Po ne jemi sot këtu, për të u përkull edhe për gjakun e gjitha tyre që dhanë për këtë flamur. Dhe në fund fundit, ka qenë gjaku i tyre që bëri që sot ne kemi këtu dhe të gëzojmë. Ta gëzojmë këtë ditë dhe ta shijojmë lirinë, shijojmë gjithçka të mirë që kemi dhe të mendojmë e të ecim vetëm përpara, se vetëm kështu ne bëhemi të denjë për shoqërinë që kemi sot. Lezhë ka shumë nevojë për energji pozitive. Ka shumë nevojë për njerëz të cilët frymëzojnë jetën e përditshme të qytetit. Sepse fundi fundit, ki flamur, është një simbol që nga bashkon të gjithve, e duke qenë që bashkohemi këtu, sot. Unë edhe një herë dhe të juroj, gëzuar fesë në flamurin dhe gjithmonë u takoshim dhe respektoshim këtë gjë, kështë shetë, këtë simbol, kështë shetë që është i njëjtë për gjithve. Aktiviteti solli në Lezhë pjesë nga historia e Shqipërisë dhe trojeve të saj në performanse të jashtëzakonshme nga fëmijët lezhjan.